Atdheu Ravina tregon se ka kaluar një fëmijëri ndryshe nga të tjerët, kam vuajtur. Atdheu Ravina ishte i ftuar në një emision ku foli pa dorashka për fëmijërinë e tij të vështirë. Ai tregoi se kur ishte i vogël kishte kaluar 5 vitet më të vështira të jetës së tij. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kjo pasi i kishin thënë se kishte një infeksion në kocka. Ndaj, a ishte detyruar të bënte gjilpëra që ishin si një lloj droge. Por më vonë, a i shkoi për të kuruar në Stambol, ku i kishin thënë se s'kishte pasur asnjë sëmundje të tillë dhe gjilpërat s'kishte pasur nevojë të bënte. Në Kosovë më thanë se kisha një infeksion në kocka, por që nuk ishte e vërtetë. Terapia që kam patur për 5 vite ka qenë e panevojshme dhe çdo muaj më duhet të bëja një gjilpër. Më ka bërë të ndihem shumë keq kjo periudhë, sepse ajo gjilpër ishte si një lloj droge. Ditën që e bëja më hapte syt, pastaj më vinte në gjumë. Pastaj ika për të kuruar në Stambol dhe mësuam që unë nuk kisha asnjë lloj infeksioni. Kisha një problem të vogël që kurua vetëm me 2 tableta. Rrëfeu konkurrenti. Rikujtojmë se Atdheu u rikthye sërish në program pas largimit të tij dhe me kërkesë të fortë të Antonelës u rikthye sërish.